Brutto se ti vedo con cui giocare, se campo. Mi dice gatto, mi dice bana i laft mir, mi dice calza nai sen. Ma c'è spadu? A te ti eri meno. Ma io spadu me dolli asht, mi c'è l'idea. Ma tu sti bezdis njëri kur e me Emiliano në fërë. Qyr? Nuk të bezdis njëri... Kur jetë me Emiliano. Po e flesht, po e flesht kishin që lu mërë vla. E pse be bojnë si skejna? Me gojë... Me gojë... Pa, ka, par, krimi, o zëtë ma. Tu su kolla... Po te dhe të pjerë dhe ropi, që të përshë... Shumë be të fleshët, shumë be katastrofë, o zëtë. Që e shëse du të me dojtë për kësoj shpje? Njerës pa pikë respekt. Kam plas video në TikTok. Ki qaj mërë të dashur i shortje. Ndërkoj vërtita që së shështu pare. A i ndam dy shortje dhe i mërë një për vete edhe një për shumë like. Shumë like. Shumë. Në pjerë dhe shpra. I ka shonë atë janë dhoma. Tu o të do me kuqe e bërë. Ashe re dy që janë kërë. A kërë që parë. Mua në kua dhe tani, këta dhe... Nuk nina i këtë kërëtë. E, po si ka përnë, ashtë marë, marë. Shumë më gjemë. Shtë që këtë. Mua në ngope më në tyë, në ngope. Unë në tyë, në rëtë të më. Ma se pa se se sem ko je to ne bi kaj te da se je ko se je to ne bi se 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 kapun ko je da hod to Miran të alot me i të betë në banja. Mu në plaqë i shonë asë të të treqë. Unë ka të rishtu. Pse më rëmë të të e? Me i që të? Ue, usë bardë. Uzbar. Kërë lajshë, kërë patalonë shkodhën e mesme, rrësha të notën që të pitë cigare, të me nuk dinë të sabat që a me bëllë, që a kam jam mojtë, a me him punë, a me bëllë e sene, dinë? E që pisha cigare. Dinë, e kuptoj. Ju shkru isha na i kujtë e dinë? E ke qenë monotoni, thellë. Ta gjëllë ditën flajshë. Ma një keqë. E këtë. O, sa më të bunë.